të mëdhata asaj kohe për të gjithë ata dhe ato që vinin nga Shqipëria që kishin një pasaportë shqiptare, sepse Evropa nuk ishte e lehtë për ne në atë kohë. Pastaj mendoja se kisha parë gjithçka kur mbërrita një ditë I shoqëruar për të ardhur në këtë pallat për të marrë legionin e nderit, por sot jam vërtet shumë krenar, jo për veten, por krenar për Shqipërinë, krenar për këtë misin ndërmjet Shqipërisë dhe Francës, sepse ishte hera e parë në historinë tonë të marrëdhënieve diplomatike që një përfaqësues I shtetit shqiptar të pritej në këtë mënyrë. Dhe të falenderoj me gjithë zemër, sepse kjo do të thotë vërtet shumë për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Dhe për më tepër, këtu bëm pak shaka me ambasadorin, sepse ishte një grup njerëzish, një ekip mish të Shqipërisë, që aso kohë në vitet 90, ishte një numër shumë I vogël sa kishat e një dore. Sot janë shumë më tepër. Sot ka njerëz të shumë që janë në Shqipëri për të investuar, për të zgjeruar marrëdhënie ndërmarrjet e tyre. Dhe vërtet ky është një revolucion. Dua të të falenderoj veçanërisht për dy gjëra. Së pari për vizionin, vendosmërin me të cilin e ke nxitur, e ke shtyr këtë val të re të afrimit ndërmjet vendeve të Ballkanit dhe Bashkimit Evropian, duke vënë në tryezë nevojën për ta shoqëruar këtë proces integrimi me një proces për afrimi. Për te rrugëve burokratike të çdo vendi, ne jemi sot dëshmitar të rezultateve për Shqipërinë, për gjitha vendet e Ballkanit, dhe plani I rritjes që u miratua nga Parlamenti Evropian është diçka që shkon në këtë drejtim. Një Evropë e fortë, një Evropë e bashkuar, një Evropë që nuk mbetet peng i mënyrave të vjetra, metodave të vjetra tradicionale të integrimit, kur ka diçka apo asgjë. Sot jemi në një situatë krejt të ndryshme, shumë më pozitive. Dhe nga ana tjetër, dua të falenderoj dhe për vizitën në Shqipëri, sepse për te vizitës, për te kuptimi sensit historik të vizitës, për te momenteve shumë të bukura që kaluam së bashku, ka pasur një vijim që na ka prekur dhe na ka habitur shumë, sepse janë gjëra që po ndodhin, ja ka projekte, ka gjëra që po marrin formë, është ekselenca franceze që po mbërrin në Shqipëri dhe tani kemi një horizont të ri, një horizont të ri të punës së përbashkët, ku ka nisur investime të mëdha për njohjen dhe financimin francez për dy parqet fotovoltaike të rajonit. Është gjithashtu Fuket që nënshkroi kontratën e parë dhe që do të hapë dyert e një sistemi të mikpritjes franceze në breg të detit në Shqipëri. Është shkolla 49, më falni, shkolla 42, shkolla 42, që po hap dyert e saj, fal mbështetjes tënde dhe fal personalitetit vërtet të jashtëzakonshëm të zotrisë. Sigurisht duam të bëjmë më shumë,
Jam I sigur se do bëjmë më shumë. Sot ishim me Medefin, ku ka më shumë interes në shumë drejtime dhe do të I presim me krah hapur gjithçka që vjen nga Franca. Sepse përpiqem të them shpesh, kolegëve të mi, kur Franca më bërin, nuk është vetëm një çështje parash, është një çështje njohjeje, kulture, diturie. Të kesh më shumë Francë në Shqipëri do të thotë të kesh më shumë burime rritjeje, burime njerëzore, por dhe mënyre për kuptuar botën dhe Evropën. Dhe për ta mbyllur, po jemi pro-francez, sepse mendoj se të jesh pro-francez, do të thotë të jesh etaloni I qënjes pro-evropiane. Mund të jesh pro-evropian dhe mos jesh pro-francez. Dhe nëse je pro-francez, ti je për një Evropë me kulturë, histori dhe për një Evropë të të ardhmes dhe të njëjtë të përbashkët me disa vlera që janë në zemër të Francës dhe që Franca I rrezaton në mbar botën. Dhe përfundimisht në shkrimi I kësaj marrëveshje të nivelit të lartë, shumë të lartë, ndërmjet dy qeverive, do të në hapë dyert të reja, do të në japë mundësi të reja për të pasur edhe më shumë Francën në Shqipëri. Për të qënë në maj, për të treguar se Franca nuk është vetëm një vënd të cilin e shojmë me admirim, por nuk e shojmë në vëndin tonë, Franca të bëj pjesë në tashmen tonë dhe sigurisht të bëj pjesë në historinë tonë, jo vetëm si burim frymëzimi, por dhe si një mbështetje konkrete e prekshme. Dhe vetë mund t'ju them faleminderit, faleminderit me gjithë zemër, faleminderit në emër të gjithëve, në gjithë shqiptarëve, që për të thënë të vërtetën kanë qënë disi septik në rridhje me Francën para disa viteve, por sot ata e kuptojnë se Shqipëria ka një mik tjetër të afërt dhe ne shqiptarët nuk jemi të pasur, nuk jemi të mëdhenj, por ne kemi aftësi, ne jemi një aftësi besnikrie që është unike. Pra nëse një ditë do të keni nevojë për dikë, për të qenë me ju në një moment vështirësie të jashtëzakonshme, thrisni një shqiptar, ai do të vi. Faleminderit, faleminderit shumë. Thank you.